Ranë si shi jashtë spitalit, nis hetimi për të zbuluar misterin e 200 zogjve të ngordhur. Një ngjarje e mistershme ka ndodhur para disa ditësh në Spanjë, ku 200 zogj ranë jashtë një spitali. Zogjt ranë si shi në një rrugë në qytetin e Ferrol me 26 nëntor. Zogjtë e ngordhur, pasi ranë, goditën kombësorët jashtë spitalit Juan Cardona, megjithëse policia konfirmoi se askush nuk u lëndua në të vërtetë. Mapi Rodriguez, presidenti I shoqatës së banorëve lokal, tha për mediat lokale: "Ato dolën nga pemët në zonën e urgjencës së spitalit. Fluturuan disa metra dhe ranë në trotuar. Zogjtë kemi mbledhur dhe tani presim të zbulojmë se çfarë ka ndodhur", ka shtuar ai. Mbetet ende mister se çfarë ka ndodhur. Ndërkohë 350 zogj u gjetën të ngordhur në Hag, Holand, në vitin 2018. Kjo lidhi me testimin në 5G, gjë që u bë virale dhe u raportua në mediat kombëtare e ndërkombëtare, por rezultoi se ishte e pavërtetë.